Da. Jemi tek, jemi në mes të oqeanit me një anije, Erisa, mm-hmm. dhe ti je me dy persona. Mm-hmm. Anija po mbytet dhe i vetmi shpëtim është që ta hedhësh njërin në oqean. Mm-hmm. Nuk ke shanse, do më në duhet se s'bën ta hedhësh se ti për vetën tënë dhe dojetosh se ke fëmi, ke burë, ke mm-hmm. kudion. Mm-hmm. Do hidhje Edi Ramën apo Sali Berishën? Edi Ramën. Do hidhje Astrid Patozin apo Lul Bashën? Me që Lul Basha është kryetari PD-s edhe na duhet. Do hedhim Patozin. Ta lëm pa PD-n pa kryetar pastaj. Okej. Okay. Majlinda Bregun apo mm-hmm. Albana Vokshin? Tani graja në kam punu. Do shta Majlindën. Okej. Okay. Erion Veliaj apo Erion Braçe? Po, Braçen them, Braçen. Do hidhje Braçen. Po. Do maj Erionin që na shtoi me ca pem. Ta jap edhe një koment, ka qenë shumë agresiv në fushat atje, fier. Edhe s'ka treguar ato qytetari që duhet tregoj. Okej. Okay. Jorida Tabaku apo Ori në Biej? Po ajo është jashtë politikës kjo. Gjithsesi, këdo po me Joridën kam i çik më shumë mohabet. Me këtë gocën nuk Grida përsejnë. Duma? Mm-hmm. Grida Duma apo Josefina Topalli? Grida Duma apo Josefina Topalli? Ti ta them, sërse kam ne i këshu... Po, Grida mos i duhet për dës. Mm-hmm. Me dhe Gjozi, po Gjozi është që këta ne për mendimin ndryshë. Mm-hmm. Po, a partim veta Josefina Topalli? Po ndoshta këtu do të një. Inshallah mi se në la pa punë. Në të jashtë të si madhin që të mund të një bëmë. Shkam në i kusht, këtë unë, duhet me zje se zbëna? Pa. Pa. Pa, jo të fi në ndoshta. Okej. Majmë gritë? Pa, majmë gritë. Me që kemi në opozit. Aldo Bunqin, apo Pierin Dreo? Aldo Bunqi me Pierin Dreu, edhe me Pierinin. I njoftë të dy, edhe... Po Pierinin me që është Eri Lindja. E kuptoj? Do më bashkë. Me gjitha e kam shumë. E përshëndes e kam punuar për një konë në partit. Do hedhësh Pierinin? Ta. Okej, okay, Pierin s'ke qa bën... S'kini qa bën... Je rrit, lesh, na duhet opozitar të fort... Këndoshta dhe dinote dhe shpëton në motor... Do, pra, okay. Do shpëtojnë gjithë, se nuk dhe ka... Dhe e fundit... Pa. Monika Kryemadhi... Apo Ilir Meta... A, nuk vendos fare... E, po njërin duhet a hedhesh... Jo, motor nuk vendos fare... Do i dhe shvet në këtë rast... Do e gjejmë një zgjidhje, ne të tre në një varg, mos gjejmë zgjidhje? Ëh? Do e gjejmë zgjidhje, do mbjetojmë të tre.